Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Unë sot kam të ftuar opinionistin Artur Nura, me cilin dokumentojmë rreth zhvillimeve post-zgjedhore. Zotë Nura, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Do filloj direkt me pyetjen e parë, si e komentoni dorëheqjen e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha nga të gjitha funksionet drejtuese në këtë parti? Padyshim që është rasti i precedentit në politikë. Koncepti i precedentit është i përdorur gjithsesi në anën e jurisprudencës, në sistemin e drejtësisë, por padyshim nevojitet drejtësi edhe në sistemin politik. Kush njeh historinë e politikës shqiptare, historinë e shtetit shqiptar, padyshim e di mirë që ky sjell një precedent i cili sigurisht do ndërtoj themele për zhvillime të tjera demokratike. Unë personalisht besoj që zoti Berisha e ka seriozisht, nuk e ka një zhvillim apo një strategji për të shmangur përgjegjësinë e parë, dhe sigurisht për të rikthyer në një moment të dytë kur do të ketë kaluar, do jetë harruar, po themi, në memorien kolektive përgjegjësia e humbjes të thellë të këtyre zgjedhjeve. Kjo qendrim pak a shumë përbën një lloj kthese në historinë e politikës shqiptare, do të thonë, këto vitet e fundit. Padyshim që ndërton në themele të reja të demokracisë së brendshme të një partie politike, ndërton një model të demokracisë në zhvillimin partiak, por unë besoj si lexues racional i rastit shqiptar, politik shqiptar, besoj që duhet ndërtoj një model në ndërtimin e çdo organizmi sociopolitik. Padyshim duhet të folur jo vetëm për partitë politike, duhet të folur për shoqërinë civile, e cila është ndërtuar mbi të njëjtin model politik. Që do thotë, ne kemi tashmë parti që drejtohet nga fillimi deri në fund prej një individi, me përjashtime të veçanta siç është Partia Republikane, ku i nderuar i plaku i mençur Sabri Godo u tërhoq nga drejtimi i saj, mbati një rol honorifik, ndërhynte me mendimet e tij të mençura në momentet e caktuar. Është një praktikë e cila nuk ka ndodhur. E ka bërë në një farë mënyrë zoti Fatos Nano pas humbjes së zgjedhjeve të 2005-s, por Nano tentoi në vazhdimsi të rikthehej në politikë dhe deri tani ka dështuar. Por unë gjykoj që në rastin e politikë bërjes, ne kemi patur gjithë dyshime për këtë veprim të zotit Berisha, dhe mjafton të lexosh opinion bërje. Ishte pak surprizuese. Shef që ishte surprizuese. Të gjithë ishin të shqetësuar në rastet do t'i pranonte apo jo zgjedhjet. Të gjithë ishin shqetësuar çfarë për kufizimi do t'i vinte zgjedhjet. Ne në këtë studio, nga ky televizion, kemi diskutuar në vazhdimësi për standardin e zgjedhjeve kur kemi ndjekur zgjedhjet. Dhe një farë mënyrë standardi, po pa tjetër, standardi ishte i arirë, dhe në momentet që ne kemi komentuar, ishte i arirë në raport me policinë e shtetit, ishte i arirë në raport me komisioneret, ishte i arirë me organizuesit e këtyre zgjedhjeve që sigurisht është qeveria, dhe padyshim me që ne kemi një kohë zgjedhore i cili i bën partijake këto zgjedhje, edhe përgjegjësia politike e partive politike cilat kishin përfaqësuar në komision. Por kryesisht ne e dim shumë mirë që ai që drejton ka përgjegjësinë më të madhe, ai që drejton hedh modelin e ndërtimit të punës. Pra modeli i lartë i zotit Berisha ishte modeli i standardeve. Pavarësisht dyshimeve që kemi patur të gjithë, e vërtetoi standardin evropian të munguar në historinë e shtetit shqiptar në mënyrë për mua më ekselente. Në fakt, zotë Nura, ne gjatë komenteve që kemi bërë më përpara, jemi fokusuar më shumë tek procesi votimit, i numërimit, ku për hirë së vërtetës ka pasur standarde, do të them kësaj herë. Padyshim. Por nuk kemi komentuar kush janë realisht shkaqet që quan në këtë rezultat. Unë do të thoja duke referuar rolit të njëshit, roli i njëshit ke zotit Berisha, roli i njëshit ke zoti Rama, apo ke e majta më të bëjnë njështë. Duke fokusuar më shumë tek e djatha, do të them, ishte konsumi. Ju i referoj një humbje së zgjedhjeve. Të zgjedhjeve, do të thonë, kush ishin? Sigurisht që shkaqjet e çuan, do të thonë. Besoj që 8 vjet qeveri nuk janë pak, është një konsum i konsiderueshëm gjithë historinë politike. Apo ishin kandidatuar të ofruara vetëm të shtetit shqiptar. Besoj që konsumi ishte themelor, sipas mendimit tim. Një analizë tjetër mund të bëhet në raport me përzgjedhjen e kandidaturave. Jo rastisht zoti Berisha i referua dorëheqjes së presidencës së kryesisë Partisë Demokratike, cili nuk e sugjeroi. Pra padyshim që përgjegjësi ka kryesia, padyshim kanë numrat një të listave, sigurisht dhe në një farë mënyrë për shkaket e kodit zgjedhor dhe demokracisë që ne kemi në parti, nga njëshi fillon, nga zoti Berisha. Në fakt ai mbajti gjithë përgjegjësinë. Dhe ai mbajti gjithë përgjegjësinë vet për të ndërtuar një themel për zhvillime më pozitive në Partinë Demokratike. Po problematikat janë edhe në të zgjedhurit të PD-s. Jo të gjithë janë eksperiencë, jo të gjithë kanë qenë të mirë. Por sigurisht tashmë Berisha ka hedhur themelet e një rrugë të re.
Një referua, Zoti Berisha ju referua betejës më të afër, që është beteja e zgjedhjeve lokale, që cilat vijnë për 2 vjet. Dhe sigurisht gjasat janë për shkak të konsumit pushtetit, janë që këto zgjedhje të fitojë Partia Demokratike në rast se do ndërtoj institucione për ta partisë. Në rast se do të zgjedhë, do të ketë kompetencat për të zgjedhur leadershipin më të mirë të saj, dhe sigurisht gjasat tashmë flitet edhe për emra konkret. Po, pa kanë dalë në skenë disa emra. Po, unë gjykoj që ata duhet mësojnë nga rasti i Berishës. Të gjithë ata që do të dalin dhe do të fitojnë, duhet mësojnë pa dyshim nga rasti i Berishës. Personalisht, Zoti Berisha me sjemi këtu, Zoti Nuar, duhet të ndërpres, që të ndjekim një material në lidhje me zgjedhjet që pritet të zhvillohen brenda Partisë Demokratike. Jo, do të dëshiroja fillimisht të referojmë një moment i caktuar të përgjegjësisë historike dhe politike. Personalisht, e kam pyetur Zotin Berisha para një viti e gjysë apo diçka më shumë, ose gjatë festimeve të 100 vjetorit. E kam pyetur nëse Zoti Berisha do t'i humbte zgjedhjet në mënyrë hipotetike, sepse atëherë nuk dinim gjë. Çfarë do të bënte ditën e nesërme? Do shkonte në Partinë Demokratike dhe do vazhdonte të ishte kryetari i saj apo do të linte politikën dhe do të merre me diçka tjetër? Kush ishte përgjigja? Përgjigja e parë ishte që është i pa imagjinueshme të mendosh humbjen e Partisë Demokratike. Dhe ju e dini që Berisha është një orator i përkryer dhe sigurisht e zhvilloi gjatë këtë temë. Dhe unë si gazetar, po themi me eksperiencë gjatë prita derisa e zhvilloi dhe pyeta Zoti Kryeministër, pyetja ishte hipotetike, duke referuar standardeve europiane. Në rast se ju do t'i humni ato, çfarë do të bëni? Dhe sigurisht kur themi standarde europiane, vlen edhe për Zotin Nana. Berisha në fakt nuk u përgjigj në mënyrë të drejtpërdrejtë, por tha, shprehmish, në një moment të tillë do të marr vendimin e duhur. Dhe me sa duket, ai mori vendimin e duhur. Po kjo nuk vlen për kundërshtarin politik të Zotit Berisha, i cili është Zoti Edi Rama. Dhe i tani të paktën sigurisht nesër mund të ketë kundërshtar tjetër Zoti Rama, por Zoti Rama në një humbje elektorale e ka në statut Partia Socialiste dorëheqjen e kryetarit të partisë. Bëri një dorëheqje formale dhe u rikthye në garë. Unë besoj që nga gjithë ne që ndjekim politikën në mënyrë profesionale, askush nuk dyshon që nëse Zoti Nana do të kishte vënë dorëheqjen siç e dha dhe të ishte rikthyer në garë, nuk do ta fitonte përsëri garë, sepse ne e dimë tashmë kemi eksperienca që kush drejton, kush ka pushtet, sigurisht për inerci të këtij pushteti komandon. Dhe sigurisht nuk ishte e vështirë për Zotin Nano të ishte edhe më pas kryetari i Partisë Socialiste, por Zotin Nano zgjodhi rrugën tjetër, u largua dhe i hapi rrugë të tjerëve në Partinë Demokratike. Në fakt, eksperienca e Zotit Nano ka treguar për më shumë demokraci të brendshme në Partinë Socialiste. Tashmë Zoti Rama i ka hyrë një gare e cila është shumë e vështirë, sepse gara e pushtetit është gara, unë jam i sigur që është më e vështirë se performanca në opozit. Opozita ka kosto, opozita kërkon energji. Ka përgjegjësi të mëdha për parë? Nuk është e njëjtë me pushtetin. Besoj si një pjesë e tyre janë edhe të rinë dhe sigurisht kanë marrë pushtetin si privilegj më shumë se sa si përgjegjësi. Po unë garantoj për sa eksperiencë kam që pushteti është një përgjegjësi e madhe. Dhe padyshim që do të ketë konsum të jashtëzakonshëm. Duke pasur parasysh shifrat, domethënë, që janë. A mund të shohim krimin e një partie shtet? Nuk besoj sepse ka goxha divergjenca, të cilat lexohen sot e kësaj dite në pasigurinë e Zotit Rama në raport me, po themi, partnerin e tij më të rëndësishëm Zotin Meta, në qëndrime të ndryshme publike që kanë të dy këta që do të drejtojnë, pra Zoti Rama dhe Zoti Meta, ne kemi thënë dhe në këtë studio, një nga problemet e diskutueshme tashmë pavarësisht një shmangje që ka bërë Zoti Rama, është sistemi i taksimit. Që Zoti Meta ka një qëndrim krejt ndryshe dhe ka thënë që edhe Zoti Rama do të reflektojë. Dhe në fakt ka një reflektim të papranuar të Zotit Rama, i cili nuk i është referuar taksimin progresiv të biznesit, po është referuar rrogtarëve. E keqja nuk vjen nga rrogat. Rrogtarët janë me kontribute shumë të mëdha në shtet dhe me profitime shumë të vogla. E pa konsiderueshme. E pa konsiderueshme në raport me nevojën që ka shteti dhe buxheti i shtetit. Elementi i dytë që do të sjellë padyshim, po themi, shkëmbime, është edhe sistemi shëndetësor. Një sistem falas, është një sistem që, në fakt, edhe socializmi, Zoti Kola, është shumë i bukur. Lufton teorikisht për barazit, ku të gjithë të punojmë sa kemi mundësi dhe të marrim sa kemi nevojë. Por njeriu nuk është ndërtuar kaq ideal. Qofse do të ishte shoqëria njerëzore ideale, socializmi do ishte teoria më e bukur dhe më e mirë, sepse barazia është një gjë e jashtëzakonshme, por nuk është në dimensionin njerëzor. Njeriu vërtetoi që nuk është kaq ideal
sa të ndërtoj socializm, sa të ndërtoj barazi, ku gjithë hanë në lukë të arta, dhe unë që jam me Zotit punë, më shumë ti që jam me pa Zotit punë, është më pak, e ne të paguemi njësoj. Unë jam njëri dhe sigurisht nga ky moment nuk ndihem mirë. Dhe dëshiroj, me që punoj më shumë, ndaj vetë shoqëria njerëzore, vetë shkencëtarët politikë kanë ndërtuar një sistem më të mirë se sa socializmi. Dhe tashmë i kemi hyrë kësaj rruge edhe ne, për të ndërtuar sistemin e garës, për të ndërtuar sistemin i cili sjell prosperitetin, për të dhënë të drejta individit të japë shoqërisë aq sa mundet, e sigurisht përfitoj për aq sa jep. Vëllimora do të ndërpres për ndjekur materialin vijim, është një vox pop në lidhje me emrat e mundshëm që pritet të kandidojnë për kremën e Partisë Demokratike. Ta ndjekim dhe kthehemi sërish në studio. Dorëheqja e kryetarit historik Sali Berisha nga kreu i Partisë Demokratike hapi rrugën për një garë ndërmjet emrave më të lakuar të kësaj partie për të qenë lideri i ardhshëm i kësaj force politike. Në një intervistë të realizuar me qytetarët e Durrësit, ne kemi ngritur pyetjen se cilin shikojnë ata si pasuesin e denjë për leadershipin e kësaj partie. Ata janë shprehur për mikrofonin ton. Thënë drejtën, vetëm Sali Berisha, tjetër nuk besoj që ka që e mbon Partinë Demokratike. Bash. Lulzim Basha. Po. Mendoj se Lulzim Basha do jetë. Pse mendoni kështu? Po mendoj se pse është tani për tani është politikani më i mirë. Demokratike. Lul Basha është nisi. Pse mendoni? Po më i ri është edhe në politikë edhe për shumë gjëra. Mund të them Lulzim Basha. Pse mendoni kështu? Po ka më shumë pikpamje. Për mendimin tim Eduard Selami. Pse mendoni kështu? Po, është figurë me karakter, i zgjuar, pa ofendime, këtë gjithë anët. Këtë do dëshironi? Aleksandër Bebraj. Pse mendoni kështu? Sepse është më i kompletuar. Lulzim Basha. Përse mendoni? Mendoj që është më horizont, më i qetë dhe mundet që të drejtoj më mirë se pa euforishë, nuk është euforishë. Data 5 korik shënon edhe ditën e fundit, kur do të paraqiten kandidaturat për kreun e ardhshëm të Partisë Demokratike. Është lënë ky afat për të gjithë antarët të së djathës për të paraqitur programet e secilit prej tyre që synojnë kreun e kësaj partie. Më pas do të realizohet procesi i zgjedhjes së liderit të ri nëpërmjet parimit një antar një votë. Ja ku i kthejmë sërish në studio, zotin Ura, po, pam një mbështetje për zotin Basha, do më nga qytetarët. Po, nga qytetarët, kjo vjen edhe për shkak të disa zhvillimeve të fundit, cilat zoti Berisha tha, unë nuk për e propozoj individve, antarëve të Partisë Demokratike, se cili duhet tjetë. Dhe është si pas parimit një antar një votë, sa ira. E pa sankcionuar në statutin e Partisë Demokratike. Pra ka një zhvillim të ri brenda partisë, është një zhvillim që kush është lexues i politikës pluraliste shqiptare, e di që për të parë këtë koncept e ka hedhur zoti Aleksandër Meksi, të cilin e ka aplikuar zoti Genc Pollo në partinë e tij demokratike e reformës, si quhej partia atëherë, dhe tashmë së fundi e ka praktikuar Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Por unë jam lexues i vëmendshëm i zhvillimeve politike, ju kujtoj dhe kush dëshiron leta verifikoj, ka qenë zoti Aleksandër Meksi, i cili ka propozuar demokraci në themel. Një antar, një vot. Publikisht, për zhvillimet më pozitive, sepse ne dim që partit politike e thamë edhe në fillim të emisionit, dominohen nga individet, nga njëshi. Kurse një antar, një vot, edhe njëshi provon veten e ti. Dhe sigurisht ndërton një instrumente më demokratike. Antari i partisë në dhejë që i vërësuar. Kemi një tërheqje nga zonja Topalli dhe zotit Bodër, më thonë. Si, po, unë gjykoj që... Si e komentoni për ka shumë? Unë gjykoj që është pa tjetër, po themi një analizë inteligente brënda Partisë Demokratike, dëshirojnë që të ardhmen, leadershipin, të nxjerrin nga, po themi nga protagonistët më të rinë se sa zoti Bodër dhe zonja Topalli, duke vërësuar, pa dushin kontributet e tyre, por duke referuar dy emrave më të lakuar, si që janë në Zotë Lulzim Basha që i mendonin edhe qytetarët, Zotë Sokol Oldashi, në fakt, është edhe Eduard Selami. Eduard Selami nuk besoj se çdo gjë mund të ndodhë, por unë personalisht nuk do ta sugjeroja, sepse është i katapultuar tash, më mungon prej kaq vitesh, edhe në eksperiencën e tij sekretar partie nuk ka patur sipas leximit tim një performancë për të komplimentuar, u largua në mënyrën do të thoshë që nuk ishte rënë në Partinë Demokratike, u shmang shumë kollaj,
dhe besoj që Partia Demokratike ka nevojë për njerëz më me pesh, pesh politike më flas. Dhe sigurisht janë dy zoti Basha i cili ka dhe rezultate elektorale, është i provuar në Partinë Demokratike dhe patyshim ka dhe një pushtet. Edhe pushteti ndihmon dhe për të fituar betejat e tjera. Zoti Basha drejton, po themi, qytetin numër 1 të Republikës së Shqipërisë. Dhe kjo do të thotë që zoti Basha ka një potencial politik i cili do vlerësohet, besoj unë, nga antarësia, edhe sigurisht pastaj do vlerësohet edhe nga zgjedhja, sepse betejë zoti Basha duhet hyrë përfitore ose ndryshe nuk do të hyjë në lojë fare, qoftë nuk është i sigurt përfitore në zgjedhjet e ardhshme dhe zoti Basha duhet të ndajë qëllimin në këtë garë, do të thotë që do rikandidohet për të qenë përsëri kryetar i Bashkisë Tiranës, edhe kryetari i Partisë Demokratike. Kujtojmë që zoti Basha ka sugjeruar publikisht jo të mirë një gjë të tillë, eksperiencën e zotit Rama, që zoti Basha duhet bëjë disa analiza para se të hyjë kësaj gare, do t'i konsumojë padyshim me antarësinë e partisë dhe me drejtuesit e partisë. Është edhe zoti Sokol Oldashi, i cili vjen nga grupi i interesit gazetarëve, me një eksperiencë gazetareske për t'u komplimentuar, pse jo, me punë profesionale dhe ka një performancë politike sigurisht për ta konsideruar. Ndërkohë që paketet edhe emri Arben Imamit, Arben Imami si themelus i PD-s, ndoshta do të tregonte një demokraci shumë dinamike në rast se do të konkuronte edhe zoti Arben Imami sepse është nga themelusët. Por ne që jemi lexues profesional politike duhet kujtojmë që zoti Imami është larguar një herë nga Partia Demokratike, duke deklaruar publikisht që mungon demokracia e brendshme. Unë kam pasur rastin personalisht ta pyes zotin Imami në studiot e mia nëse kthimi i tij në PD vinte për shkak se ka ardhur demokracia në PD që ishte e munguar, apo se ai kishte zgjedhur që të pranonte këtë realitet dhe zoti Imami më pranoi në atë emision live që kishte zgjedhur, kishte njohur këtë realitet dhe donte të bëhej pjesë e këtij realiteti dhe të kontribuojë nga brenda. Sepse nga jashtë ne jemi të vëmendshëm dhe dim që nuk ka rezultuar largimet nga Partia Demokratike në provën elektorale, nuk kanë rezultuar pozitive. Dhe domethënia më recente është rasti i Frymës së Re Demokratike, që ne vetë kemi gjykuar që do të kishte një rezultat elektoral të konsiderueshëm, do ishte prezent në tempullin e demokratisë. Në fakt nuk është. Rezultati është pranuar nga zoti Topa dhe tregon që largimet dhe ndërtimet e partive të reja, të shiizmat e ndryshme, përveç rastit të LSI-s që ka rezultuar pozitiv, shiizmat këtu në politikën shqiptare janë shumë. Partia Social-Demokrate është bërë në 3-4 parti. Nga personazhi që... Ne që përmendet për PD, kemi një deklaratë nga zoti Biberi, Aleksandër Biberi, për një kandidim të mundshëm për kryetarët Partisë Demokratike, do të thonë. Zoti Biberi është antar i Frymës së Re Demokratike, apo? Apo është rikthyer në PD? Do të thonë që do kandidoj, do të thonë, në... Zemra... Ta dëgjoj mirë, sepse nuk duket fort pa dyshim që do ta konsideroj dhe antarësia një gjë të tillë, nuk besoj se do të ketë mbështetje të madhe. Po besoj që Oldashi është kandidaturë serioze, ashtu siç është edhe zoti Imami tashmë, kandidaturë serioze, dhe besoj që zoti Berisha pavarësisht të tërës, para zgjedhjeve i ka dhënë një hapësirë, po themi politike më të madhe zotit Basha. Nuk i ka sugjeruar antarësisë zotin Basha, po në politikë sugjerohet edhe me veprime. Kujtojmë rastin e ceremonisë e inaugurimit të hapjes tunelit për të lidhur kryeqytetin me Elbasanin, nuk ra kishte zotin Basha. Fakt duhet kishte zotin Oldashi, që ishte dhe është akoma dhe i shtator ministri i transportit. Ta i kishte zotin Basha. Në daljet publike nuk e kemi par afer me duket një përkraje me protagonist të tjerë të PD-s të rëndësishëm sa që kemi par me zotin Basha. Pra, lexohet qartë, besoj unë dhe nga antarësia, një lloj preference e liderit historik, atit që ka kontribute deri tanishme më të mëdha në Partinë Demokratike, ka dominuar për 23 vjet, një preferencë e tij. Dhe kjo unë besoj të nga gjithë ndjekësit e zotit Berisha në PD do konsiderohet. Pra, gjykoj që gjasat më të mëdha i ka zoti Basha. Por thashë zoti Basha duhet ndaj disa gjëra para se të hyjë kësaj gare. Me para nëse do të jetë kryetar i Bashkisë së Tiranës, duke qenë kryetar i Partisë Demokratike, kemi një model të tillë nga po nuk e ka planuar zoti Basha. Zoti Basha në betejën elektorale i është referuar kësaj gjë. Zoti Basha ka thënë në vazhdimsi që puna e zotit Rama ka rënë pasi u bë kryetar i Partisë Socialiste.
Çdo thotë kjo, do thotë që do të bjerë dhe punë e Zotit Bashës si krye bashkia ka bërë. Zotit Bashës duhet të ndaj mirë këtë dhe unë besoj që ja vlenë për një betejt madhe që të ke disa kosto. Kosto për shumë që mund të bëjnë, ribëjnë zgjedhjet në Tiranë. Se Zotit Bashës mund t'jap dorëheqjen për të bërë në qofë do t'a zgjedhë, po themi antarësia e Partisë Demokratike, si kryetar të saj. Zotit Bashës për të qënë koherent me që ka thënë publikisht, me çfarë u ka thënë qytetarëve kur u ka marrë votën, duhet bëj një dorëheqje nga kryebashkiak. Dhe sigurisht do hyet në garë, do hyet në garë në betejë elektorale. Dhe sigurisht Zoti Basha, në qoftë se do bëj këtë veprim, duhet mendoj kush do ta ndjek në postin e kryetarit. Duhet ta fitojë që nga ky moment betejën elektorale, betejën politike, qoftë se do të marrë partinë. Dhe në qoftë se e menaxhon si duhet, nuk është se sipas me mungojnë ngjasa. Edhe përfitoren me një kandidaturë të gjetur të Partisë Demokratike në një betejë teorike deri tani për kryeqytetin. Sigurisht, kurse Sokolov Dashi, kjo mund të jetë edhe një lloj pragmatizmi, duke ruajtur zotin Basha në postin e kryebashkiakut dhe të hyjë në garë me zotin Oldashi. Po duhet bërë analiza të gjëra brenda partisë dhe duhet patjetër që ne Zoti Berisha i ka dhënë kohë deri të premten, sepse vazhdon të jetë kryetari de facto i Partisë Demokratike, pavarësisht se ka dhënë dorëheqje nga të gjitha detyrat e tij. Në mëdat 5 korrikë, domethënë, është afati i fundit. Ditën e premte për sa e ndoqa un live, ka kërkuar që të vinë në platformë. Edhe në pyetjet e gazetarëve vetëm Zoti Oldashi dhe Zoti Basha lanë të nënkuptojnë se do ta bënë një gjë të tillë. Ja Topalli, Zoti Bode, Zoti Imami nuk e di në ka një pronuncim publik. Po besoj që do ishte me interes konsiderimi e rastit i Imamit si themelues i Partisë Demokratike. Ne që i kemi përjetuar demokracinë, kemi qenë në krah të Imamit në lëvizjet e studentëve. Kështu që e dim që kontributi i Imamit është shumë dimensional. Nuk ndaj atë që thot Zoti Rama që kontributi vetëm në ushtri ka qenë ai në rolin që ka luajtur ke ndërsia 105. Sigurisht ka dhe kontribute në Ministrinë e Mbrojtjes, pavarësisht edhe problemeve që mund të ketë. Këto analizë le t'i bëjmë partitë politike, po Zoti Imami është një komponent historik i demokracisë shqiptare dhe veçanërisht i Partisë Demokratike si themelues i saj. Atë mbetet presim deri premten tjetër për të parë se kush janë. Për të parë se si do të jetë performanca e Partisë Demokratike. Dhe nga kjo ne do ndjejmë dhe konkluzione të përafërta për betejën e ardhshme elektorale. Se në fakt betejë e ardhshme elektorale nuk është ajo e zgjedhjeve politike, por është ajo e zgjedhjeve lokale. Edhe besoj që shembull nga kjo duhet ndjerin edhe degët e Partisë Demokratike. Që në garë, për shembull, ne jemi në një kanal televiziv i cili përket një qyteti historik të rëndësishëm siç është Durrësi. Betejë e Partisë Demokratike në qytetin e Durrësit vjen humbje pas humbje. Dhe analiza e ftohtë kërkon pse kjo humbje pas humbje. Nuk janë zgjedhur njerëzit e durr, nuk është performuar si duhet, apo së çfarë. Mjafton e kemi kujtuar në një bisedë tjetër që kemi bërë televizive, që nga periudha e Zotit Arçile Goreja nuk ka fitore Partisë Demokratike. Ndoshta duhet kthyer tek ky protagonizëm i Zotit Goreja. Ne si lexues të jetës publike e dim që Zoti Goreja edhe aty ku ka drejtuar tashmë ka bërë një punë. Ne nuk kujtonim ka drejtuar një institucion shtetëror, siç është Posta Shqiptare. Në fakt ka patur një performancë publike të përkryer. Ka patur një veprimtari, po themi profesionale për të komplimentuar. Ne jemi konsumator të postës. Mua më është dashur për dërguar raportet e mia, për dërguar të përdor një institucion privat poste, siç ka qenë përgjithësi DLE-a me kosto të jashtëzakonshme. Kurse sot nuk është e nevojshme më. Mund përdorësh postën, të shkojmë në kohë, të garantohej që e ke marr, të përdorësh internetin, mjetet e teknologjisë për ta kuptuar kur e merr personi që e ke dërguar dhe kush e ka marrë në dorë, pra gjëra që i bënte deri diku vetëm DHL-ja. Sot i bën Posta Shqiptare në performancën e si kryetar bashkie. Por sa unë nuk jam qytetari i Durrësit, jam qytetari i kryeqytetit, por kryeqyteti është edhe i Durrësit. Ne periudhën e verës jemi njësoj si dursakët. Kështu që unë mbaj mend që ka patur një punë që duhet kujtuar sot. Jam bërë disa gjëra të cilat kanë mbetur sot, edhe nga koncepti infrastrukturor i Durrësit. Jam bërë disa gjëra dhe sigurisht ka ndërtuar edhe një politikë bërë mbaj mend si lexues i rregull të gjë politikës, në performancën politike kam parë pak veprimtari të njohjes së gjeopolitikës. Kurse Zoti Gorea
ndërtoj, duke qenë kryetari bashkisë një qyteti të rëndësishëm portual, ndërtoj shoqatën e kryetarëve të bashkive të korridorit 8, një instrument që në qofë se do të kishte funksionuar që në periudhën e Zotë Gorea, të ishte punuar më shumë edhe nga instrumentat e tjera të shtetit, dhe të ishte aplikuar më gjërë, pa dushim që do kishte ekonomi më të mirë në Shqipëri, dhe jo vetëm në Shqipëri, sepse ne e dim shumë mirë që zhvillimet janë, është pa që rëndësishëm sa është tapi sot, që është një aset jashtëzakonshëm që për qeverinë që do të vinë në pushtet, se tash më ka ardhur vetëm de jure, po do të vi dhe de facto. Është një aset ekonomik i shkëlqyer, është një aset geopolitik, jo vetëm, por ai ndërton, unë besoj që nuk janë të rastishme këto gjëra. Edhe fitimi i këtij projekti duke pasur konkurrencë të fuqishëm na bukën. Janë të rëndësishme këto gjëra në konceptin geopolitik. Do të thotë që ata që cilët e aprovojnë kanë bërë studime geopolitike, sigurisht edhe të stabilitetit të mundshme politike. Pra është një aset për çdo qeverisë. Do të thotë që në konceptin global, ndërkombëtarët, ata që vendosin, për fat keq historia e njerëzimit ka vërtetuar që fatet e kombeve të vegjil vendosen nga vendimet e kombeve të mëdha, ka një perspektivë shumë pozitive për stabilitet politik në këtë vend. Sepse ata që do investojnë shifra të tilla nuk mund ta lënë në frika të llojit të zgjedhjeve të fundit. Dhe Zoti Berisha edhe për këtë besoi unë, jo rastësisht, ndërtoi standardin europian të dorëheqjes pas humbjes së betejës elektorale. Të dorëheqjes sigurisht edhe nga drejtimi i partisë dhe të krijojë një leadership të ri. Sepse Zoti Berisha është njohës i mirë i gjeopolitikës, është performues prej kaq vitesh i saj dhe sigurisht e mbaj mend që me kryeministrin presidentin Azerbajxhanës ka qenë disa herë ka komunikuar për këtë projekt. Ka qenë nga lobistët më efektiv të këtij projekti. Nuk është se ka vendosur Shqipëria, po themi, fitoren e këtij projekti, sepse ka interesa shumë të mëdha se sa Shqipëria, janë interesat veçanërisht e Europës, e cila kërkon që të jetë e pavarur nga gazi rus. Dhe sigurisht, por Zoti Berisha ka kuptuar këto interesa, ka performuar në favor të Shqipërisë dhe në favor të interesave të Bashkimit Evropian për që më të pavarur në energjetik. Por Zoti Berisha jo rastësisht ka sponsorizuar politika të reja të energjetikës në Shqipëri, duke i dhënë hapësirë individëve, kompanive, të vendos edhe tuaj. Kështu që në këtë plan unë besoj që e ardhmja e Shqipërisë do ta gëzojë deri diku qeveria që do të vi këtë aset shumë ndihmës, por sigurisht ne shqiptarët në sajt të qeverisë. Dhe padyshim duhet jemi mirënjohës këtij standardi i ri dhe leximit racional që i ka bërë Zoti Berisha këtij zhvillimi gjeopolitik, i cili do të ndërtojë sipas me stabilitet politik në Shqipëri, në Greqi do të kontribuojë për stabilitetin politik sepse e kanë të munguar. Italia, pavarësisht të tërë, ka tjetër praktik, po sigurisht edhe në Itali do funksionoj, edhe padyshim edhe rol të rëndësishëm ka Turqia, e cila është duke u ballafaquar me betejë të reja pas një qeverisje shumë të suksesshme të qeverisë të partisë AKP, drejtësi dhe zhvillim të Erdoganit, por me sa duket roli i Turqisë duhet të jetë në performancë edhe në koherencë edhe me zhvillimet politike të perëndimit. Dhe ajo lëvizje mbar popullore që po ndonë Turqi është në frymën perëndimore, lexohet qartë, është një betejë jo thjesht politike, jo thjesht ambientaliste, por është një betejë kulturore, është një betejë, po themi, e laicizmit me ata që dëshirojnë të ndërtojnë dimensionin fetar tek shteti, dhe sigurisht është modeli, ne kemi zgjedhur, Shqipëria është rasti i parë, është precedenti i parë pas rëndës perandorisë, si ndërtim me ndërtimin e shtetit laik. Zotë Nura, unë falenderoj që të kisha sot në emisionin Këndvështrim. Edhe unë ju falenderoj që më ftuat dhe që më dhatë mundësi të komentoj disa zhvillime të rëndësishme. Të nderuar shikues, ishim bashkë me zotën Artur Nura, opinionist, folëm rreth situatës pas zgjedhore, si dhe zgjedhja e ardhshme në Partinë Demokratike. Bashkë me u pafshëm në emisione të tjera.